Vazhdo të më kërkosh. E marrtë e mira, vajzat janë gjithmonë shumë misterioze. Oh, Kaito, sa do të doja të të tregoja gjithë të vërtetën, por nuk mundem. Kështu do të keni mundësi të flisni. Meqë ra fjala, më kanë dhuruar dy bileta për në një koncert dhe mendova të shkoj. Do të më pëlqente po të më shoqëroje ti. Ke dëshirë të vish? Mos the gjë një koncert? Po, pikërisht. Shikoni website-in nese po e ndiqni direkt kete film serial ne Shqip Kinema, sepse faqet tjera vetem vjedhin filma dhe serialet tona dublim ne shqip. Sa e bukur që është. S'ke çfarë të thuash? Kur princeshat Sirena janë të burgosurat e mia, fitojnë akoma më shumë bukuri. Dua të shpejtoni dhe të kapni pesë princeshat e tjera. Mm. Kur të përmbushet misioni do të prezantohem me mbretëreshën dhe të gjithë oqeanet do të bien nën kontrollin tim. Zotri! Çfarë ka Juri? A ju pëlqen princesha e dytë Sirenë, i përshtatet shijeve tuaja? Sigurisht, ke bërë një punë mjaft të mirë. Për sa i përket princeshës tjetër, asaj që na shpëtoi nga duart, ju sjell lajme të mira, mendoj se e kam gjetur ku është. A e shikoni se sa e aftë jam, vajza? Jo si ju, që humbët kontrollin e princeshave që u përballët. Oh, çfarë figure, jeni vërtet të çmendura. Duhet të merrni shembull nga unë që jam e shkathët, nëse jo do të bëni gjithmonë gabime të mëdha sa një shtëpi. Është faji juaj që princeshat duket se kanë krijuar një skuadër dhe e dimë shumë mirë se duke bashkuar fuqitë e tyre, mund të jenë një problem shumë serioz. Zotëri, nëse më lejon.